Përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Uroj që dhe ditën sot a keni filluar sa më mirë. Sot e kisha një live të pa lajmëruar. Dhe në lidhje me një tematik interesante. Ok, ju lutem më thoni Diana, Dona që jeni këtu e Enkileta, faleminderit që jeni me mua. Më thoni ju lutem qofse më dëgjoni, qofse është gjithçka ok. Po pres vetëm pak këtë konfirmimin tuaj, ndryshe uroj të gjithve që të keni filluar një ditë sa më të mirë, ka kaluar gati gjysma e ditës, faleminderit që jeni me mua. Atëre, gjithmonë, në këto ditët e fundit i kam kushtuar më shumë vëmendje, aha, mirë jam, okej, okay, shumë faleminderit, po dëgjoj shumë mirë, okej, okay, në regull, atëre, faleminderit. Atëre, para se ta filloj, po me atë tematikën, se çfarë më bëri që të mbaj një tematik të tillë, pra si t'i ruhemi negativitetit dhe manipulimeve të ndryshme. Çfarë ndodh? Për shembull, më ndodh shpesh gjatë terapive, që shumë zonja më thonë, ose dhe zotrinj, më ka ndodhur edhe zotrinj, që gjithmonë i kam thënë që ka nevojë për ndihmë, e kam këshilluar, i kam treguar se çfarë dëmton, çfarë i bën dëm, po kur nuk po ndryshon ky person, kur nuk po më dëgjon, dhe nuk po ndryshon asgjë në jetën e saj apo në jetën e tij. Pra kjo është një, besoj se ndoshta dhe juve mund ta kapni veten këtu që i dini disa gjëra ose qoftë edhe për fëmijët tuaj, ose për partnerin tuaj, ose për partneren tuaj, ose për dikë tjetër. E dini që mund ta bëjë një gjë ndryshe, sepse duke ndryshuar diçka do ndryshoj jeta e tyre. Dhe u vjen keq sepse shikoni potencialin e tyre. Por çfarë ndodh? Në qoftë se për shembull kemi një person, siç e shikoni këtu kam përgatitur një dizajn me atë mënyrën si bëjmë dizajnet, pra çfarë kemi pakënaqësinë. Kemi turpin, kemi mosbesimin, kemi frikrat dhe fobit e ndryshme, kemi ankthin social, kemi perfekcionizmin. Të gjitha këto na çojnë në këto gjendje që i shikoni këtu më lart, pra çfarë? Trauma, ankthi, depresioni, stresi kronik, dhe problematika tjera lidhur me shëndetin si fizik edhe mental. Tani çfarë ndodh? Në qoftë se për shembull shkoni juve apo dikush tjetër, ej, jam këtu të të ndihmoj, apo unë, apo kushdo që të jetë. Pse se keni dëshirën, e shikoni që ai person ndoshta mund të ankohet, ndoshta mund t'ju shprehet për një problematik që mund të kenë në martesën e tyre, një problematik me fëmijët, një problematik në vendin e punës. Pra e shikoni dhe ju vjen keq, doni ta ndihmoni. Dhe i thoni, ej, jam këtu, unë mund të ndihmoj, jam këtu të ndihmoj. Tani çfarë ndodh? Personi vërtet që mund të ankohet, por thellë nuk e pranon ndihmën. Thot jo. Jam okay. Mund t'ju thotë dikush, më do thotë edhe me fjalë, e shikoni në sy dhe thotë, jo, jam okay. Dikush tjetër mund ta shprehi në forma të ndryshme atë pakënaqësinë e tij dhe prap nuk e pranon ndihmën tuaj. Prap nuk e merr një sugjerimin tuaj apo një këshillën tuaj apo çfarëdo që ju çfarëdo që ju sugjeroni ose çfarëdo që ju i thoni. Pra ose çfarëdo lloj ndihme që ju ofroni. Dhe normalisht që kjo gjë nuk na bën ose nuk ju bën të ndiheni mirë. Tani çfarë ndodh? Thellë, domethënë ky person mund të thotë që aha, nëse pranoj ndihmë, unë tregoj që jam e dobët. Unë tregoj që jam i paaft. Nëse unë kërkoj ndihmë, do rëndoj të tjerët. Do rëndoj ndoshta për shembull motrën, vllain, do rëndoj persona të cilët janë rreth meje. Dhe atëherë më mirë çfarë po bëj? I bie shkurt. Jam mirë, jam okay. Dhe në fund dalin në atë konkluzionin, mund të ndihen edhe fajtor. Mund, për shembull, kemi shumë raste që ndihen fajtor. Dhe çfarë thon? Do ta kaloj vetë. Dhe rrin me këtë dhimbjen brenda tyre. Dhe çfarë bën, domethënë kjo dhimbje duke e mbajtur brenda vetes, do shpërthej në një formë apo në një tjetër. Dhe normalisht në njerëzit që ankohen, gjithmonë kanë dhimbje shumë të thella, nuk diskutohet, kanë dhimbje shumë të thella, por ka arsye të ndryshme, nuk posedojnë njohuri specifike, nuk kanë njohuri dhe teknika të veçanta në që të ndihmojnë veten. Pra këtu hyn kjo puna jonë, puna e coaching, puna e terapive të ndryshme, trajnimet e ndryshme ku mund të edukohen se si të ndihmojnë veten për të dalë nga kjo gjë, si ta kërkojnë ndihmën në fund të fundit, si ta kërkojnë ndihmën sepse është okay, të gjithë jemi në një anije ku her pas herë një duam apo nuk duam, një anije që nuk i shërben, një moment do fusi ujë. Dhe normalisht kur fut ujë, ajo do mbytet. Është e pamundur.
Në qofë se neve nuk kemi mënyrat, qofë se nuk thrasim ekspertët për të mbyllur vrimat aty, ose të punojnë vetë për të mbyllur ato vrima, kuptohet që ajo anje do fundoset. Dhe do fundosemi dhe ne bashkë me të. Pra kjo ndodh me këto problematika. Pra në qofë se për shumë si që thash që nisa në fillim që gjithmonë mund të thoni që i kam thënë që ka nevojë për ndihmë, kam këshilluar, i kam treguar se çfarë dëmton, po kur nuk ndryshon. Pra këto gjëra siç e thashë dëgjoj shpesh gjatë terapive ose edhe gjatë trajnimeve të ndryshme që unë baj, qoftë në grupe më të vogla si të programimit neurolingvistik apo trajnime të tjera, qoftë edhe me nënat që kam programi si të rrisin fëmijë me besim tek vetja, sepse ndodh për shembull që tek mua vjen dikush që jo aq shumë të ndihmoj veten, sesa vjen që të mësoj se si të ndihmoj të tjerët, si të ndihmoj partnerin, si të komunikoj ndryshe me familjarët që kanë, që e shikon që ka një problem, si t'ja thot ndryshe. Gjë që funksionon shumë mirë, sepse e kam rastet pafund. Jo vetëm kur themi për shembull që kur ndryshon vetë, nuk ndryshojnë kushtet, nuk ndryshojnë njerëzit, ndoshta ashtu ngelen, po thjesht qasja juaj ndaj atyre, qasja juaj me kushtet, me situatat që krijojnë ata njerëz, sado që të jenë negativ apo manipulator, duke ndryshuar kjo qasje, ndryshojnë dhe ata. Pra u ndjekin, ju tregoni me veprimet tuaja sepse ndryshon energjia juaj. Sepse normalisht është e vështirë nëse ju vejtoni dikujt dhe nuk ua dëgjon. Atëherë edhe aura juaj do prishet, do të thonë prishet energjia juaj dhe këtë gjë do ta përçoni, do t'ja përçoni atij personi doni apo nuk doni. Pra në qofë se e gjeni dhe ju vetën këtu, dhe më thënë duke e dhënë këshila që në fund asë nuk të dëgjojnë, por thjesht jeni këthyër në atë koshin, ku dikush vetëm hedh, ku njerëzit zbrazin ato rëndesat dhe problematikat e tyre. Nëse u vjen keqë, jam e sigur që për njerëzit e afërt, apo për një mikën tuaj, apo për një mikën tuaj u vjen keq kur shikoni potencialin e vërtet që kanë. Sepse unë vërtet e shikoj të gjithë kanë potencial. Është thjesht mënyra se si të arrim të zbulojmë të potencial. Dhe shpesh na e shikojnë të tjerët para se ne ta shikojmë vetë. Për këtë më besoni, sepse e kam kaluar dhe vetë të udhtim. Pra, kur ne shikojmë potencialin e vërtet që dikush posedon, por nuk e tregon, por arsye të ndryshme, apo sepse ka ngjesur për çfarë, ka ngjesur në këtë rreth vicioz të negativitetit, ka ngjesur në rrotullohet rreth ankesave të përditshme, ka ngjesur tek rrethi i pakënaqësisë, i turpit, i fajit, i perfeksionizmit, normalisht që ne ka të pamundur për të treguar atë potencialin e tij apo të saj. Dhe nuk u vjen mirë sepse ju e shikoni. Ndoshta nuk ndiheni mirë që ai person vërtet nuk po e tregon atë fuqinë e tij që ka, atë talentin, sepse secili prej nesh ka talentet e tij, ato aftësitë që ka. Ndoshta nuk u vjen mirë, domethënë që nuk po merr atë gjë që meriton ai person. Gjithashtu mund t'ju them shpirti kur imagjinoni se sa e bukur mund të ishte jeta juaj në çift kur mund të ishte kjo gjë ndryshe, por nuk është, normal që lëndoheni, ose nuk u vjen mirë, dhe më thënë, kur shikoni që fëmijët tuaj mund të vuajnë të problematikën që mund të keni ju në çift, pa tjetër që nuk u vjen mirë. Pra, do donit një gjithë ndryshe, por nuk është. Është e vështirë të pranojmë që pavarësisht njohurive, sepse jam e sigur që shumë prej jush kanë ndjekur zhvillime, kanë ndjekur trajnime të ndryshme, kanë bërë terapira dhe kanë disa njohuri më specifike. Dhe normalisht që jam e sigur që është e vështirë, domethënë të pranoni që pavarësisht njohurive apo nivelet ku ju mund të ndodheni apo ku mund të ndodhen, domethënë nuk mundeni të shpëtoni apo të shpëtoni, është fjalë pak e rëndë, domethënë të themi, po që nuk mundeni të ndihmoni njerëzit të cilëve e dini shumë mirë që e keni potencialin të drejtoni, të cilëve u doni të mirën, tek të cilët shikoni ato gjërat vërtet shumë të vogla, ndoshta ndonjëherë mund të bëni një ndryshim të jashtëzakonshëm në jetën e tij apo në jetën e saj. Unë sot dua t'ju them, ju e zonjave që jeni këtu, edhe zotrinë që na ndjekin, po sidomos juve zonjave ka ardhur momenti që të pranoni që disa njerëz nuk duan t'i shpëtosh. Okej? Okay? Dhënë është një vërtet e hidhur, por është e vërtet. Disa njerëz nuk duan që t'i ndihmoni. Dhënë është fakti pamohueshëm që për disa njerëz ajo mosrehatia ku ndodhen, ajo gjendja e tyre ku ndodhen, është e vetmja gjë që u jep rehati,
sepse vetëm ajo është ajo gjëja që njohin. Me atë gjë janë familiarizuar. Pra, është e vërtet e hidhur, por është e vërtet. Le të pranojmë të vërtetat lakuriqe. Që ose ju kujtohet ju që më keni ndjekur nga fillimet e mia, kam pasur blogun e parë që kam pasur në tregun shqiptar, ka qenë e vërteta lakuriqe. Pikërisht kjo është një nga ato të vërtete lakuriqe që ta pranojmë. Disa nuk e duan ndihmën, e ofrojnë në lloj-lloj mënyra, kur nuk kanë për ta pranuar ndihmën. Derisa mund t'ju ndodhi një gjë, domethënë shumë e rëndë që vërtet pastaj atëre ta kërkojnë. Këta persona mund të ankohen, mund të qajnë, mund të derdhin lot, mund të kritikojnë, por në të vërtet nuk duan ndihmë. Me të drejt mund të pyesni juve, po pse ndodh kjo gjë? Si ka mundësi? Sepse e shikojmë, sepse po ankohen, meqense po ankohen, atëre pse ndodh kjo? Përse nuk e duan ndihmën? Ose e duan ndihmën në mënyrën si duan ata? Ndihma që duan ata është që të rini dhe t'i dëgjoni. Të dëgjoni për ditë 3 orë, 4 orë se si ankohet. Okej? Okay? Nuk kjo mund të jetë ndihma që ata duan, por a e keni ju këtë energji që ta jepni këtë gjë atë ndihmë që mund të kërkojë ai X person? Sepse pse ndodh, domethënë kjo ndodh sepse pas kësaj këta njerëz nuk do munden të jenë më në rolin e të viktimizuarit. Nuk do munden më, do më thënë, të ankohen. Sepse pas kësaj, nuk do marrin më kohën dhe vëmendjen tuaj. Prandaj thash që, ata e kërkojnë ndihmën, po mënyrën se si ata e mendojnë ndihmën që mund t'u jepni. Pra që ta dëgjoni 3 orë, 4 orë. T'uleni një kafe dhe të rini të vetëm ai të flasi, ose vetëm ajo të flasi. Por ato se, o bobo, sa keq që kam jetën unë, të duke nxjerr dhe duke nxjerr dhe duke nxjerr dhe duke nxjerr. Pra ju ktheni në atë koshin ku prisni, ku mbani gjithë frustracionet e një mike suaj, apo të një familjari, apo të kujdo me të cilët mund t'i gjeni, dhe më thënë janë fatkesisht indeshim një jetën e përdiqme, duan apo nuk duan. Pra, pas kësaj nuk do marin kohën dhe vëmëndjen tuaj. Pas kësaj do jetë nevojshme, e din, e kanë shumë të qartë, që pas kësaj, kur kërkojnë ndihmën, kur, por shumë të azëm, mund të marin pjesë në një trajnim që unë ofroj, atëre, vërtet aty bën një klik dhe është e nevojshme që të marrësh përgjegjësinë, është e nevojshme të hedhësh hapat në jetën e përditshme, sepse ju jeni 24 orë jeni me veten, askush nuk do hedhi hapat për juve. Askush, përshëndetje Artemisa, ti je di shumë mirë e dashur sepse të kemi edhe mentore të NLP-s, po vjen shumë mirë që kemi qenë së bashku dhe e ke të qartë besoj këtë gjë. Më shkruaj një moment, domethënë se sa të qartë ke këtë gjë. Pra, pas kësaj do jetë nevojshme që të marrin frenat e jetës tyre në dorë. Pas kësaj do jetë nevojshme që të marrin përgjegjësinë. Janë ata pra që i hedhin hapat, jam unë që i hedh hapat në jetën time. Njohurit më ndihmojnë që të lehtësoj udhtimin, por në fund hapat unë kam për t'i hedhur. Në fund unë duhet të ngrë peshën nëse dua forma më të bukura. Në fund unë duhet kujdesem për ushqimin që do vendos në tavolinë dhe në pjatë, për ushqimin e shëndetshëm apo çfarëdo që të jetë. Pra për të gjitha, në fund fundit, unë nuk mund të mësoj duke vendosur kokën në libra, po ndërroj sot, po futem në atë botën magjike me hipnozat që unë di shumë mirë dhe po fle me librat. Dhe e di që ato gërma të më vijnë do më futen vetë në tru. Jo, unë duhet të hap librat, unë duhet të ulem të mësoj, të përsëris, të ripërsëris. Unë për të dalë të kjo gjë, më është dashur punë, vite pa fund, mi janë dashur mbi 10.000 orë të punoj me klientin të kuptoj se çfarë ndodh në botën e tyre, në mënyrë që t'ua lehtësoj udhtimin të gjithëve juve, edhe në ato programe, dhe në kështu siç më ndiqni tani free, edhe në ato programe, trajnimet që janë me pagesë. Pra personat që ankohen, vërtet kanë pasur dhe mund të kenë kushte shumë të vështira, pra nuk mund të mohojmë dhe këtë pjesë që kanë historit, janë shumë të dhimshme të disa njerëzve. Mund të jenë dhe historit tuaja, pra se cili prej nesh e thashë dje dhe them përsëri, se cili ka thesin e ti, se cili ka ngarkesat e ti, se cili, si që thonë Sloven, në bankë kryqin e ti, në kurizin e ti, pra se cili ka, nuk është se i kemi shpëtuar. Të gjithë, do më thënë, kemi ato problematikat tone të ndryshme. Dikush më të vështira, dikush i ka thesi më të rëndë, dikush më të letë, por i kemi, janë të ndryshme. Pra, nuk i mohojmë këtë pjesë, por në nivelin e nënëve dijes, në nivelin e nënëve dijes të tyre, këto problematika ja aq të rënda sa ata ndjenë si kur u lejohet të ankohen. O, me gjithë të histori që kam pasur unë, me gjithë të dhimbje që kam pasur unë, me këto humbje që kam pasur unë, më lejohet të kritikoj, më lejohet të ankohem, pra
Dhe për gjithçka kërkojnë fajtorin. Kush është fajtori? Kërkojnë fajtorin. Për dështime dhe pakënaqësitë e tyre shpesh e ka fajin kushdo. Dhe çdo gjë. Përveç vetë atyre. Domethënë, përveç vetë atyre kushdo e ka fajin. Pa mohuar faktin që po, edhe ata siç e thash, vuajnë pastojat e traumave që nga familja primare, ndoshta që kanë filluar, domethënë që në familjen primare. Bota e të tjerëve nuk na përket, por duhet të kuptojmë botën e tyre, shumë e vështirë, ne na përket vetëm neve, në qoftë se duam apo jo. Por dhe të zgjedhim, domethënë, normalisht dhe të zgjedhim me kë e kalojmë kohën, sa marrim nga bota e tyre, sa përfshihemi në botën e tyre, sepse në fund fundit secili vërtet e ka të nevojshme të hedhë hapat e tij apo të saj për të ndryshuar jetën, energjinë e tij, rezultatet e tij. Ose të saj. Pra, këta persona çfarë ndodh? Këta persona shpesh kërkojnë shpëtimtarin. Kërkojnë atë si në prallë, kërkojnë princin të vijë me kalin e bardhë dhe me një shpatë vezulluese që ta shpëtojë, të bëj gjithçka, apo kërkojnë gurun e radhës që t'ju ofrojë diçka magjike, sepse sot kemi ndoshta s'kemi më atë kalorsin me kalin e bardhë. Kërkojnë gurun e radhës. Kërkojnë ai do më bëj, kjo do më bëj. Pra, kërkojnë dhe persona ku ata zbrazin gjithë frustracionet dhe zhgënjimet e tyre. Pra ju lutem mos e harroni. Në jetën e përditshme jeni ju ata që mund të lejoni ose mund të mbani frustracionet dhe ankesat, zhgënjimet e tyre. Pra pranoni faktin. Ka ardhur momenti që vërtet të pranoni faktin që pa marr parasysh në cilin pak që disa njerëz pa marr parasysh se çfarë zgjidhësh apo mundësish pafund ju ofroni, në të vërtetë nuk e duan ndryshimin. Nuk e duan ndryshimin. Pra kjo është një vërtet thash, domethënë sidomos për njerëzit që ju e dini që kanë talentin, që ju e dini që posedojnë një gjë të veçantë, e dini që munden të bëjnë gjëra të ndryshe, është pak e hidhur ta pranosh. Por është një realitet, por është një vërtet. Ke dikush më kështë e shkruar diçka një moment, u bë kohë që dua thjesht të rri vetëm. Okej, në qoftë se juve ju bën të ndiheni mirë kjo gjë, është okej. Problemi është që ne si qenë njerëzore nuk mund të rrim vetëm. Prandaj kemi të nevojshme të mësojmë si të komunikojmë. E kemi të nevojshme se si të përballemi me këto situata, edhe me këta njerëz negativ në mënyrë që gjithë konfidencë, domethënë të kemi rrugën tonë, të vazhdojmë. Është e pamundur. Mund të kemi familjarë të tillë, ne nuk shkëputemi dot 100%. Për mendimin tim, çdo nën që të ketë fëmijën e lumtur, duhet të ndjeki trajnimet e tua. Shumë faleminderit e dashur. Vërtet kur e mendoj dhe kur kam lexuar disa nga shkrimet e tua për ato ndryshimet fantastike, them wow, bravo. Më thon vërtet kjo gjë më bën që të derdh lot gëzimi, kështu që jam shumë e lumtur për ty. Pra, ju zonja që po më ndiqni tani, e keni të nevojshme që të dini si të fuqizoni veten. Fën kjo është çfarë mund të bëjmë, të dim si të fuqizojmë veten. Shumë mirë, edhe vetmia na ndihmon, por për sa kohë? Okej? Okay? Për sa kohë? Në mënyrë që këto gjëra të mos i marrim personale, të mos i merrni personale, pse nuk më dëgjoj, pse nuk më dëgjoj, unë shikoj sa një uri kam, unë e di se unë kam investuar kaq edhe aq, dhe dalim shpesh me atë shpatën për t'i bërë mirë, rëndojmë veten më shumë. Okej? Okay? Pra, për të më, ka ardhur momenti që ju të mësoni njohuri, ju të gjeni mënyra se si të mos ndiheni fajtore. Pra, të veçoni ato gjëra që ju përkasin juve dhe çfarë u përket personave të tjerë. Pra, e keni të nevojshme që të veçoni historinë dhe udhtimin tuaj nga historia dhe udhtimi të tjerëve. Okej? Okay? Pra, i veçoni. Këto të dyja shumë e rëndësishme. Dhe normalisht që edhe un kam pasur nevojë për një uri të tilla për t'i veçuar, sepse shpesh për shembull më pyesin gjatë terapive po të rëndova. Më vjen keq, domethënë kur më thon këtë gjë, sepse më thon zonjat kur flasin domethënë për problematikë natyrë apo po të rëndova edhe ty. Jo, nuk më rëndove, është okay. Është okay, sepse e kam kaluar këtë fazë. I kam kaluar këtë fazë, un jam këtu që të drejtoj. Nuk më rëndoni as pak. Jam shumë e lumtur, biles, jam ndihem shumë me fat që më besoni historitë tuaj edhe kur më shkruani në mesazhe. Pavarësisht a punoni me mua apo jo,
por jam e lumtur kur lexoj ato historitë tuaja, shikoj ato dhimbjet tuaja. Pra e kemi të nevojshme që ti ndajmë këto gjëra, udhtimi im, udhtimi juaj, udhtimi i personave të tjerë. Dhe si të arrini këtë? Natyrisht për këtu kemi nevojë për një ujë specifike, kemi nevojë për qasje të ndryshme. Një nga mënyrat fantastike që unë ofroj është që është trajnimi gruaj lumtur. Kështu që unë ju ftoj që të na bashkoheni me grupin e zonjave fantastike, të cilat ju falenderoj edhe një herë të gjitha juve që jeni bërë pjesë, që keni vendosur të fillojmë në 11 shkurt së bashku. Çfarë mësojmë aty? Mësoni si të fuqizoni veten. Mësoni se si mund të punojmë për të larguar ato rëndesat e panevojshme që mund të keni mbajtur gjithë jetën në shpirtin tuaj. Mësojmë së bashku se si ti jeni afër këtyre personave, por duke vendosur kufit. Duke vendosur kufit dhe me mënyrën që është e shëndetshme për trupin, për mendjen dhe për shpirtin tuaj. Okay, më thonë, ju lutem mos e harroni këtë. Kufiri nuk vendoset. Oh, stop tani. U çuam në mëngjes dhe tani do të them unë, nuk i themi dot fëmijës ashtu stop. Nuk i themi dot prindërve stopin me një herë. Nuk është ky qëllimi. Është se si ta vendosim atë kufirin me dashuri të komunikojmë ndryshe me pra të vendosim kufi të shëndetshëm që janë të pranueshëm për trupin, për mendjen dhe për shpirtin tuaj, sepse unë punoj me shumë zonja dhe e di që kur ndeshem me këto problematika, kur thon jo vuajnë edhe më shumë. Pse sepse është ajo që ose ndiqni live-in e dieshëm, pra kemi disa problematika të fshehura këtu mbrapa. Pra, së bashku pastrojmë çfarë? Dhimbjet, pastrojmë ato rëndesat tuaja, pastrojmë ato ndjesitë e fajit, ato që thash më herë, domethënë. Ndjem fajtore që nuk po ndihmon, jem fajtore nëse i them jo. Ndoshta ndjesit e faj që duam apo nuk duam në rastet caktuara të gjithë ndjejmë. Të mos harojmë, faj nuk është domethënë diçka që e kap, nuk dua të ndihem fajtore tani dhe nuk u ndjeva. Ndihemi sepse jemi të lidhur me persona më jemi të lidhur me njerëz në jetën e përditshme, pa për të larguar, për të kontrolluar këtë ndjesinë e fajit, sidomos me këta persona ashtu siç thash më lart. Mësoni se si të tregoni pa frikë dhe pa turp, do më thëmë papasur siklete, ato potenciale tuaja. Të shpalosni këtë energjinë e bukur femërore, në fund të ndryshoni këtë aurën tuaj, dhe në momente kur ndryshon aura rreth nesh, gjithë shka duke si kur ndryshon. Në fakt, nështë asgjë nuk ndryshon, por duke qenë më konfidente, duke shprehur, do më thëmë, këto gjëra tuaja, mënyrën si e komunikoni, si e shprehni potencialin tuaj, si shprehni dëshira tuaja, si e shprehni kufirin jot tuaja, vërtet, dhe më thënë, e keni aftësin që të thoni gjithë konfidencë, të regoni atë mjaftu e shmërin tuaj, okay? Duke që ndruar pas autenticitetit tuaj, pas autenticitetit të shëndetshëm që ju keni, por një kohësisht edhe duke ruajtur çfarë atë qetësinë e brendshme, sepse aura krijohet duke ruajtur qetësinë brenda nesh, kuptohet ajo gjë. Pra, na u bashkoni dhe mësoni se si t'jetoni çfarë në fund-fundit, t'jetoni në paqe me veten dhe me çfarë do që situati që ndodh aty jashtë. Ndoshta mund të duket e di që kur ndodhemi në situata të vështira, kur vërtet nuk menaxhojmë dot ose kemi ndoshta rrethohemi me pak më shumë njerëz negativ, mund të duket si e pamundur për të arritur, po unë ju garantoj që është e mundur. Është e mundur. Kur e kam arritur unë, kur e kanë arritur shumë njerëz të tjerë, është e mundur për këtë. Thjesht udhtimi mund të jetë për dikë më i shkurtë, për dikë më i gjatë, por kushdo mund të arrijë. Kushdo mund të arrijë, por gjithmonë është e nevojshme që të hedhim një hapin e parë. Lao Tzu e ka thënë me para mira vitesh, udhtimi 1000 kilometrash fillon me hapin e parë. Pra gjithmonë e kemi të nevojshme të hedhim një hap të parë. Qoftë edhe për këtë qasje, sepse shpesh për shembull mund t'i quajmë njerëzit manipulator, negativ, mund t'i quajmë toksik. Por nuk janë kështu. Thell nuk janë kështu. Kur neve ndryshojmë mënyrën se si ne qasemi me ta, pa pritur shikojmë anën e tyre të mirë. Shikojmë ato anët e tjera dhe na ndjekin. Këta persona na ndjekin. Ju lutem mos e harroni, domethënë këtë gjë. Unë ju ftoj me shumë kënaqësi që të dhe ju pres, ju mirë pres me shumë dashamirësi. Në këtë program vërtet është program shumë i bukur për ne zonjat.
dhe mësoni të jetoni në paqe. Siç e thash, mësoni të jetoni në paqe me veten dhe me çfarëdo që ju rrethon. Pra, ndryshoni, çfarë ndryshojmë në fund, ndryshojmë aurën, ndryshoni energjinë dhe normalisht që ndryshoni jetën, ha, kuptohet. Sepse besoj se kaq gjë e dini që kur jemi në gjendje emocionale të rënduar, e keni provuar, e keni të vështirë të funksiononi mirë në jetën e përditshme. Dhe kur neve kemi këtë qetësinë, kemi këtë paqen brenda vetes, normalisht që do marrim vendime më të shëndetshme, do funksionojmë më mirë në jetën e përditshme, do ndryshojë dhe jeta jonë. Në fund fundit do filloni të krijoni atë jetën që ju meritoni. Për të gjitha ju që doni më shumë informacione, ju lutem më shkruani në DM. Gjithashtu ashtu siç u kam thënë edhe herë tjetër, të gjithë mund të ndihmojmë këdo, sikur një person. Meqense e kemi pikërisht për ndihmën. Ndihma që mund t'i jepni ju në këtë rast është i bëni një share, ju lutem këtij live-i në faqen tuaj, në story një share. Dikush do marrë një mësim, dikush tjetër jo, dikush mund t'ju kritikojë, ndoshta mund thotë, "Ah, nuk i dua, këto janë budalliqe." Është e përrëndësishme, sikur një personi ato mendon, një personi që mund të ndryshoni pak qasin se si i shikon gjërat, ndoshta mund të jetë një afër mi juaj, që kur ja thoni ju, nuk bindet, por ndoshta kur e dëgjon nga një ekspert, pra e ka më të lehtë. Kështu që ju lutem, unë ju falenderoj për kohën që më kushtoni dhe faleminderit për çdo share, për çdo koment, për çdo like që bëni dhe më tej. Okay? Faleminderit edhe po pres të më shkruani në DM.